Përshëndetje nga kuzhina Niri, sot kam vendosur për gatit petulla me djath shumë shpejta edhe shumë të shishme. Krejt që ka në nevojitën janë 200 gram djath të shpis ose të blim, vetëm e shpërloni pak me uj që para se me ndrydh, që t'i heket pak të njerë mëtët, dy vez, një gotë që është e 200 ml, jo plot me kosë, gjysmen, pra në poshni me kosë ose jogurt, 200 ml me qumsht, një lukë të mes me krip, një lukë të mes me sheqer, një pluhur përpjekje për ndryshe, peci, si dhe mil, deri sa të formohet një brumë, si kur tash në video. Bismillah, fillojna me përgatitjen, i marrim një vez, i qesim në enë, shtojna djathin që kemi ndrydhë kështu se trëshit, mandej shtojna qumshtin, 200 ml me qumsht, kosën, shtojna kripën, sheqerin, pluhurin përpjekje për ndryshe pecivën edhe i përzina. Me tel të dorës, pra krejt në varet sa antartë familjës e nëse i një më shumë, e dy fishani mosën, pra, për bersve, i përzina, pra me tel të dorës. Në basi kemi përzi me tel të dorës, tashti shtojna mildin. Spore përzina me lukë, mandej e nxishim pra brumin me duhar. Përgatiten shumë shpejt edhe bëhen shumë të shishme. E kemi nxish brumin pra dikon 500 deri në 550 gram mildë. Jo nevojitën, edhe e kemi qitë prap midhë mbi dras, që tjetë brumi i butë kështu, jo me qenë brumi trash edhe i fort, për si kurse me veda. Tashti e marrin edhe tullusën, edhe e shtrina, pra brumin me tulluse. E shtrina brumin me tulluse, i prejna format, edhe e marrin një tigan, ku edhe qesim vajnë që të nëzihet për pjekjen e petullave të shpejta me djath. E kemi shtri edhe brumin, tashtë e marrim këtë prersen e pizzave që është edhe i ndojna pra petullat. Prejna. E kemi ndo edhe petullat, ta shë morëm një tigan, pra edhe e qesim vaj, dikun 500 ml, pra gjysë litre me vaj që të nëzhet. Basi që vaj është nëzhet, ta shëti e qesim petullat në pje, pra në vaj e nëzhet. E rëtullojnë afash në omë. Tjetër. Përgatiten shumë shpejt edhe të knoqin nga shilla. Kur në kene ide që kanë përgatit, ta shëllam dërla dhe muaj i Ramazanit në ofru, në prag të muaj të Ramazanit jemi shola, lojna në sanë me prit, shëndashe një gjithve, për një iftarë të shpejt, ose një si fërë pashtu, ja vlenë të përgatitni. Ashtë i largojnë edhe petullat prej vajt. Edhe me një herë qesin kjera, pra që pike. Edhe petullat janë gati, i kemi pjek, pra pjekën shumë shpejt, përgatitin po ashtu shumë shpejt, edhe bëhon shumë të shishme, të shëndojnë edhe një me po nëzeta si duke nga brenda. Para se me provu dhe ju, e keni qka me provu, po ashtu se kanë një knoq, e shefni të buta, pa mok pjekën, pra shumë mirë, si kur brenda, ashtu dhe jashtë. E juve ju lumë shënduar nëse i provani, faleminderit për përkrojnë që ma beni, komentet e bukura, tiri në rezetën e radhës, nga kuzhina Niri të themë, miru po fshim.